Përshëndetje, tema që do të trajtojmë sot në qytetari është ligjet ndryshojnë. A ju kujtohet se çfarë janë ligjet? Ligjet janë rregulla të shkruara nga organi ligjvënës, të cilat janë të detyrueshme për zbatim dhe janë të njëjta për të gjithë vendin. Pse janë të rëndësishme ligjet? Çfarë do ndodhte nëse do kishte ligje? Nëse nuk do kishte ligje, nuk do respektoheshin të drejtat e njerëzit, do të kishte kaos, do kishte më shumë konflikte dhe më shumë mosmarrveshje. Por, duke qenë se shoqëria është në ndryshim të vazhdueshëm, duhet që dhe këto ligje të ndryshojnë herë pas here. Kjo për t'ju përshtatur ndryshimeve të shoqërisë. Ligjet mund të ndryshojnë tërësisht dhe të zvendësohen nga ligjet të tjera, ose mund të ndryshojnë një pjesë e tyre, si që janë disa nene. Faktorët që ndikojnë në ndryshimin e ligjit janë ndryshimet sociale, faktori ekonomik, faktori politik dhe ndryshimet kulturore. Ndryshimet sociale, shoqëria është në ndryshim të vazhdueshëm dhe kjo normalisht që do të ndikojë dhe në ndryshimin dhe përmirësimin e ligjeve. Për shembull, ligji për arsimin u garanton të gjithëve të drejtën për të arsimuar dhe arsimi 19-vjeçar është i detyrueshëm për të gjithë qytetarët, por para disa vitesh ky ligj nuk ka funksionuar në këtë formë sepse arsimi detyrueshëm ishte arsimi 8-vjeçar. Faktori ekonomik, si rezultat i ndryshimeve ekonomike apo reformave ekonomike që ndërmerr shteti, është i detyrueshme të ndryshohen dhe ligjet për t'ju përshtatur këtyre reformave apo këtyre ndryshimeve. Për shembull, nëse flasim për ligjin për kuponin tatimor, ai ka ardhur si rezultat i mos pagesës së tatimeve nga ana e bizneseve ose mos deklarimin e të ardhurave apo shitjeve që ata bënin realisht. Për këtë arsye, ligji jep masa ndëshkuese për të gjitha ata biznese që nuk japin kuponin tatimor. Ndryshimet politike. Shqipëria këto 25 vitet e fundit ka pësuar ndryshime politike të cilat normalisht do të shoqërohen dhe me ndryshimet në legjislacion. Për vetë faktin se ne si rezultat i marrëveshjes së stabilizim asociimi dhe marrëveshjeve të tjera që kemi bërë me bashkimin evropian, kemi mundësin për të lëvizur lirshëm brënda një afati kohor në shtetet e zonës Schengen, apo të bashkimit evropian, atëhere këto ndryshime do të pasqyrohen edhe në ligje dhe ne kemi ligjet përkatëse të cilat na tregojnë se në cilat shtete mund të lëvizim lirshëm, periudhën kohore, apo dhe si llogariten periudhat 6-muajore të lëvizjes së lirë të qytetarëve. Ndryshimet kulturore. Si rezultat i ndryshimeve ekonomike apo politike, ne kemi edhe ndryshime kulturore. Pra, shoqëria ka pësuar edhe ndryshime kulturore, të cilat normalisht do të kenë ndikimin e tyre dhe në ndryshimin e legjislacionit në këtë aspekt. Kultura e çdo populli normalisht që është në ndryshim të vazhdueshëm. Dhe për këtë dhoj, duhen që dhe perceptimet e shoqërisë për fenomene të ndryshme kanë ndryshuar dhe për këtë arsye duhet që dhe legjislacioni t'i përshtatet këtyre ndryshimeve. Për shembull, në tek ligji për trashëgimin kulturore dhe muzet, sot kemi një ligj i cili mbron muzet, i mbron ata nga personat që i dëmtojnë, ruan mjedisin për rreth tyre, apor dhe i rikonstrukton këto muze, të cilat ka një vlerë të madhe historike, kulturore, por pse jo edhe turistike. Qëllimi i ligjit është të garantojë dhe jetën, por edhe sigurinë e anëtarëve të shoqërisë dhe të shërbejë gjithashtu për ndryshime shoqërore pozitive. E rëndësishme është që ligji të dali në kohën e duhur. Atëherë ai mund të realizojë qëllimin e tij. Detyrë shtëpie. Pyesni prindrit dhe gjyshrit në lidhje me sistemin arsimor që ata kanë ndjekur. Krahasojeni me sistemin arsimor që u pëndiqni ku ndryshojnë. Ky ishte mësimi për sot. Faleminderit.